nuk ka gjallës në botë që nuk ka nevoj për ujë. Ajo është jetik edhe për vetë trupin e njerë. Por që të kemi ujë të kualitetit më të lartë, atëherë janë fabrikat e ujit ato të cilat na japin këtë mundësi. Kjo punë e tyre nuk është e lehtë, me miliona investime që shumëherë nuk po kthehen në të mirë të kompanive që e prodhojnë atë. Njëra prej kompanive që furnizon qytetarët e saj me 24 orë dhe me ujë cilësor është kompania regionale ujësjellësit Mitrovica, e cila ka shtrirje në disa komuna duke furnizuar qindra mijëra qytetarë në disa regione të Kosovës. Kompania regionale ujësjellësit Mitrovica bën furnizimin me ujë të 5 qyteteve. Është komuna e Mitrovicës, Vushtria, Skënderoj, Mitrovica e Veriut dhe Zveçani. Kompania regionale e ujit Mitrovica ka nën menaxhim 4 impiante apo fabrika dhe atë 3 impiante të trajtimit të ujit dhe 1 impiant të trajtimit të ujit të ndotur si fabrika e re në Shqipëri. Fabrika e vjetër në Shqipëri. Fabrika në fshatin Balinz që furnizon vushtrin dhe impianti i trajtimit të ujrave të zeza në Llaush të Skënderaj, si e vetmja fabrikë funksionale për trajtimin e ujrave të zeza. Fabrika për prodhimin e ujit në Shqipol, pozicionin e vetë ka me dhonë uj të pishëm, në garantun për konsumator, e furnizon komunën e Mitrovicës, komunën e Skënderajt, pjesën veriore Zveçani. Fabrika e ka kapacitetin e vetë për trajtim prej 700 litrave ujë në sekond. Zakonisht edhe ja pat kapacitet, sepse e ka sistemin cikël mbyllën edhe mesatarja mujore është dikon rrëth 1.900.000 metra kubik. Me punën tonë normal që jenë të knoqën edhe vetë e menajmenti i kompanisë, sepse na kryemi do më thonë një punë me përgjësi, me korreksi, me një cilësit nivellit më të lartë standardeve, jenë të knoqën edhe vetë institucionet relevante si që është Instituti Kombëtar Shëndetit Publik, i cili e menajën edhe kontrolon cilësin e ujit. Uji me të cilën furnizohen fabrikat vjen nga kanali i Ibër Lepencit apo nga liçeni i Ujmanit. Si kanali hapur, apelohet drejt qytetarëve që jetojnë rreth këtij kanali që të kujdesen dhe të mos e ndotin, sepse kosta e prodhimit të ujit rritet. Uji i marrë blihet nga kompania regionale e ujit Mitrovica dhe nuk merret falas. Njëra prej fabrikave është edhe fabrika për trajtimin e ujit në regionin e Vushtris, e ndërtuar në vitin 2016, e financuar nga Qeveria Kosovës dhe Bashkimi Evropian. Uji është 100% cilësor. Tash momentalisht gjendemi në laboratorin e fabrikës, laboratorin analiza fiziko-kimike, ku kryen analizat fiziko-kimike si pas planet e paraparë, dhe me thonë ditur. Këtë me këtë punën që bëhet edhe me atë përgjegjësinë që e ka Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik për të na monitoruar cilësinë e ujit, ndeshta që të them qytetarëve se ujin e kemi shumë ujë cilësor edhe ujë i cili i plotëson standardet me një cilësi të lartë. Do të them përgjegjësinë për pjesën tjetër të analiza bakteriologjike e ka Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Ndërsa këtë në laboratorin tonë i bëjna komplet analizat e parametrave fiziko-kimik në soza ditore, dhe më thonë si mas planit cilin e ka parapo kompania edhe zdoher i jena mbrenda standardeve. Për këtë na vërtetojnë edhe punëjësit e Institutit Kombëtar Shëndetit Publik duke në raportuar neve me on të raporteve të cilat na i sjellin për punën që e bojnë ata edhe me ujin që e marrin mosat analizave këtu në fabrikë edhe në teren, dhe më thonë në tërë qytetin e Vushtrës.
konsumuesit e ujit duhet me ditë që ky ujë blihet. Pse duhet themi se ky ujë blihet? Pasi që ky ujë duhet i kalojë këto faza që përmendëm me një kosto. Kemi shpenzim të energjisë elektrike, kemi shpenzim edhe të ujit papërpunuar që e morën prej kanalit IBLFN, domethënë ne i detyruam edhe kanalit për ujin e papërpunuar si lëndë port që e morëm, domethënë është një ujë që kushton me kosto. Çka kisha pasni porosi për krejt konsumatorët e regionit Vushtrres, qytetit Vushtrres me region ka shtrihet furnizimi me ujë prej këtij impianti që duhet ta dinë se uji blihet edhe të na ndihmojnë duke e bë pagesën e fakturave apo tujit që e konsumojnë. Por përkundër gjithë këtij prodhimi që siguron 24 orë ujë të pishëm dhe cilësi të lartë, kompania regionale ujit Mitrovica ballafaqohet me probleme për dekada të tëra. Borxhi që kanë qytetarët ndaj kësaj kompanie është shumë milionësh, madje i papërballueshëm për kompani. Brenda vitit ne prodhojmë ujë diku 27 milion kubik ujë, prej të cilave për shkak të problemeve që kemi rreth fakturimit dhe inkasimit, asi dhe rrjedhjeve dhe humbjeve shfrytëzimit ilegal të ujit, humbjet e ujit i kemi 62%. Ska do të thotë se për 100 litra që ne i përpunojme, 62 litra në humbin. Që shkak i mos faturimit adukat, të pamon shumë identifikimit, pasoja nga lufta, shpite rënune, e të tjera, dhe gypit tester vjetrur që po edhe të konsumit ilegal nga konsumatorët jo të vedeshëm se ujë duhet të paguar. Gasasia ujë që kompania regionale ujit Mitrovica e jep, inkasohon vetëm 59% të ti, dërsa pjesa tjetër mbetet e pa inkasuar, për të cilën kompania paguan tatim në vlerën e shtuar. Do thotë ne i paguim shtetit për ujin që lëshojmë faktura, ndërsa në fakt ne jo vetëm se nuk i marrim paratë tona, po as paratë që i paguim shtetit për 41% prej tyre. Rekomandimi ynë është që gjithë qytetarët që furnizojnë ujë të pijes në rend të parë të bëjnë pagesën për ata ujë që konsumojnë, e dyta të bëjnë kursimin e ujit, sepse ky ujë ka një kosto, na këta ujeve që e blim nga IBLFN-si, ndërsa një rekomandim i veçantë shkon për qytetarët në veri, edhe pse furnizohen 24 orë me ujë, kisha bërë thirrje që të fillojnë me pagu, sepse nga pas lufta asnjëherë asnjë cent nuk është pagu dhe ofër 13 milionë euro është borxh i tyre ndaj kompanisë regjionale të Mitrovicës. 39% të ujit të prodhuar distribuohet në veri të Kosovës, por qytetarët e asaj pjese të Kosovës nuk paguajnë që nga pas lufta. Deri tani, rastet apo borxhet në nivel të regionit për 17 vjet janë 32 milion euro, nga të cilat uji i pambuluar për veri është 12.6 milion dhe në jug afro 20 milion. Këto janë para që sikur të kishte kompania do të ofronte shërbime shumë kualitative për qytetarët. Kompania regionale të ujësillësit e rëndon edhe një fakt tjetër, sepse rastet sociale të cilat operatorit privat turk të energjisë nga qeveria imbulohen për çdo vjet ka 4.5 milion, kompanijës regionale të ujësillësit Mitrovica nuk imbulohet kur dhe pothuajse për çdo vjet neve rastet sociale kemi ne mujt 670.000 euro të cilët ju hapëm mujt, por nuk mundëm të marrëm para. Kjo është obligim i qeverisë dhe nuk është obligim i kompanisë, të cilën ne e bartim e. Për kundër gjitha këtyre vështirësive, kompania ka arritë se vitin 2017 ta përfundoj me një fitim financiar për 339.000 euro. Na mund të themi që është një rezultat pas një angazhimi të punëtorve, por konsumatorët duhet të jenë të vetëdijshëm, sepse vetëm çdo i pesti konsumator vullnetarisht e pagon. Kompania regionale ujit Mitrovica
është në proces të shkyqjes dhe inkasimit të mjeteve përmes përmbaruesit që sipas tyre është më së paku e dëshiruar. Andaj, paguajeni dhe ruajeni ujin, sepse uji është jetë. Kompania ka problem me pjesën e inkasimit, për arsye se Mitrovica, do më thonë, i ka specifikat e veta për shkak pjesës verjore, cilin ne kemi pjesë cilin nuk e bojmë inkasimin, e kemi një pjesë të madheve popullatës e rase sociale cilat na nuk e inkasojme, që u deshtë në këtë rast me gjithë formë, ose komuna për ato raste me nëndimu, ose më gjithë një formë edhe për mes institucioneve shtetërore, edhe është pjesa e qytetarëve tjerë që dhe në marrin ujë 24 orë edhe jenë të obligushëm, duhet detyrimisht me bo inkasim. Paguaj e ujin që të kesh një jetë dhe shëndet më të mirë. Ndihmoje kompaninë regjionale të ujit Mitrovica duke i shlyer obligimet. Ky dokumentar u mundësua nga Lux Development.